na bën për budallënj, por e vërteta është se Jasmina dhe Ola, bashkë me Sarën, janë shumë shoqe jashtë programit. Konkurentet kanë qenë shoqe përpara se të fillonte programi, por pas një zënke, ata të dyja nuk flisnin më. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duket që zënkat midis dy konkurrenteve janë sheshuar jashtë syve të kamerave. Ajo që krijoi dyshime për misin e tyre ishte një videoklip ku qarkulloi përpara disa kohësh në të cilën Ola dhe Jasmina shfaqeshin poshtë të njëjtit pallat. Mund të mohojmë lajmet, thashë theme të ndryshme, por e vërteta nuk shtrembërohet asnjëherë. Së fundmi, Jasmina, Sara dhe Ola janë shfaqur në një salon bukurie në kryeqytet, ku publikuan disa video të cilat duken qartë se gjërat mes Jasminës dhe Olës janë qetësuar dhe po shijojnë sërish shoqërinë e njëra tjetrës.